Zbardhet dinamika e atentatit të ndodhur mbrëmë në Tiranë ndaj ish efektivit të policisë Santiago Malko. Policia shoqëron 25 persona dhe për të hedhur dritë mbi vrasjen, nisetimet mbi disa ngjarje kriminale ku dyshohet se ai ka qenë i përfshirë. Partia Socialiste mbledh sot kryesin për të diskutuar çështjen e Shkodrës pas largimit të Valdrim Pjetrit nga drejtimi i bashkisë dhe si përfaqësues politik i socialistëve në veri. Pjesë e diskutimeve janë edhe qëndrimet e mazhorancës për situatën politike në nisje të sezonit të ri. Depozitat e individëve prekin nivelin më të ulët historik për shkak të rënjes së normës së interesit. Të dhënat tregojnë se qytetarët po i orientojnë kursimet e tyre drejt fondeve të investimit. Dyfishohen kalimet e palishme në kufirin e Shqipërisë. Misioni Frontex raporton se në 7 muaj kaluan mbi 5.800 emigrant, pjesa më e madhe të cilëve vijnë nga vendet e Afrikës Veriore dhe përdorin vendin tonë si tranzit për në Bashkimin Evropian. Kryeministri britanik Boris Johnson i kërkon mbretëreshës Elizabeta II që të pezullojë përkohësisht parlamentin në mënyrë që të shmang bllokimin e procesit të Brexit nga deputetët. Ligjvënësit reagojnë ashpër duke akuzuar për nëpërkëmbje të kushtetutës. Nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve dhe mirë se vini në këtë edicion informativ këtu në televizionin Klan, ku do t'ju njohim me zhvillimet kryesore. Zbardhet dinamika e vrasjes së 26 vjeçarit Santiago Malko mbrëmjen e djeshme në Tiranë. Hetuesit besojnë se atentatorët e kanë ndjekur për një kohë të gjatë ish efektivin e policisë dhe e kanë qelluar sapo ka dalë nga një lavazh. Më pas janë larguar në fshatin Fera, i cili është rreth 6 kilometra nga vendi i krimit, për të djegur më pas makinën. Në këtë vend ish efektivit 26 vjeçar Santiago Malko që udhëtonte me automjetin e tij ti BMW i preu rrugën një furgon i bardh. 2 persona të armatosur kanë hapur zjarr ndaj tij duke bërë që 26 vjeçari të humbas drejtimin e automjetit vetëm 500 metra më tutje. Në vendin e ngjarjes janë gjetur 9 gëzhoja. Por nuk janë qelluar 9 plumba. Gëzhoja të tjera Kallashnikovi besohet se kanë mbetur në furgonin e atentatorëve, i cili dyshohet të jetë i vjedhur. Ata kanë ndjekur lëvizjet e objektivit që udhëtonte i vetëm me një foristrad BMW X5 dhe e kanë qelluar në momentin kur ai ka dalë nga ky lavazh në rrugën Xhanfize Keko në orën 22:20. Bazuar në të dhënat e policisë, televizioni Klan ka ndërtuar në mënyrë grafike dinamikën e ngjarjes. Sapo del nga lavazhi, makina e Santiago Malkos është ndeshur me furgonin e atentatorëve. Ata i kanë prerë rrugën dhe e kanë qelluar me breshëri nga pjesa e përparme dhe nga ana e pasagjerit. Makina e 26 vjeçari del nga rruga dhe përplaset me murin rrethues të një kapanoni, ngjitur me kompaninë e prodhimit të pasaportave Aleat, ndërsa autorët më pas largohen për në periferi të Tiranës në drejtim të fshatit Ferraj, duke kaluar nga rruga Kahreman Ylli e më pas në zonën e quajtur Rruga Ura. Ata e kanë djegur makinën larg banesave të fshatit, afro 6 km apo rreth 20 minuta larg vendit të krimit. Pikërisht në këtë vend, mes kodrave të fshatit Ferraj, është gjetur e djegur makina e autorëve të vrasjes së Santiago Malkos. Ky vend duket se është përdorur edhe herë të tjera për të djegur mjete, pasi tymi dhe bloza janë kudo në këtë zonë. Makina është dërguar në drejtorinë e policisë së Tiranës, ndërsa në të është gjetur edhe arma e krimit, një automatik Kalashnikov. Në vendngjarje kanë mbetur ende mjetet e përdorur për të djegur makinën si doreza apo bidona plastik, të cilët kanë qenë të mbushur me benzinë. Rruga për të shkuar në këtë vend është mjaft e vështirë, pasi pjesa më e madhe e saj është e paasfaltuar dhe në kushte mjaft të këqija. Policia zbuloi makinën pak kohë pas atentatit, por deri tani thuhet se nuk ka mundur të gjejë prova të vlefshme, pasi flakët kanë shkrumbuar çdo gjë. Në këtë vend kanë humbur gjurmët edhe autorët, të cilët dyshohet se janë rikthyer në qytet me një mjet tjetër. Drejtuesit më të lartë të policisë së Tiranës qëndruan për disa orë në vendin e ngjarjes. Disa prej tyre u përballën dhe me zemërimin e nënës së Santiago Malkos. Grupi i hetuesve që po verifikon vrasjen e Santiago Malkos po verifikon disa pista për identifikimin e autorëve. Në fokus është e kaluara e tij e dyshimt, si dhe ngjarjet kriminale ku ka qenë i përfshirë. E shkuara Santiago Malkos, dyshimet se ai është përfshirë në ngjarje kriminale dhe se ka qenë antar i një bande të njohur të botës së krimit, janë pistat kryesore mbi të cilat po heton policia për zbardhjen e atentatit ndaj tij. 25 persona kanë shoqëruar blut e Tiranës prej mbrëmjes së të martës, por asnjë nga dëshmitë e tyre nuk ka mundur të hedhë dritë mbi ekzekutimin e ish efektivit të policisë, babai 2 fëmijëve,
që të gjithë të shoqëruarit janë lënë të lirë pasi janë marrë në pyetje. 26 vjeçari Malko rezulton me precedent të theksuar kriminal. Ai dyshohet se është përfshirë në çështje fajtësh e borxhës dhe në zhvillimin e lojrave të fatit. Kjo është një ndër pistat ku po jeton një grup i posaçëm i drejtuar nga prokuroria e Tiranës. Në 2016 Malko është përfshirë në një sherr me armë me 2 vëllezërit Edmond dhe Gentian Lashi për një çështje borxhi, ndërsa në tetor të 2018 u shpall në kërkim nga policia për ngjarje në ish blok, ku mbeti i vrarë Fabian Gaxha dhe u plagosën 2 persona të tjerë, por më pas u sqarua se ai nuk kishte lidhje me konfliktin. Gjithashtu policia po heton edhe mbi pisën e akmarrjes. Malko dyshohet se ka qenë i përfshirë në një ngjarje kriminale të ndodhur në Durrës pak muaj më parë. Santiago Malko kishte hyrë në polici në vitin 2016, ku kishte qëndruar vetëm pak muaj, si pjesë e patrullës së përgjithshme. Në polici ka shërbyer edhe bashkëshortja e tij, pjesë e skuadrës Shqiponja. Partia Socialiste do të mbledh pasditën e sotme kryesinë e saj, ku pritet që të ketë në krye të diskutimeve zhvillimet më të fundit politike. Në Selin Roz ndodhet gazetare jon Elia Zotka, e cila do të na njohë edhe me ato që do të jenë temat kryesore. Elia, përshëndetje. Në çfarë ore pritet që të fillojë mbledhja e kryesisë dhe cilat do të jenë temat që do diskutohen gjatë ditës së sotme? Atëherë Brikena, mbledhja e kryesisë është planifikuar të mbledhet në orën 18, por përpara kësaj mbledhje, Kryeministri Edi Rama do të mbledh në një takim në Selinë e Partisë Socialiste të gjithë drejtorët rajonal të qarkut të Shkodrës, drejtorët e agjensive dhe drejtorive të mëdha të këtij qarku. Siç tha dhe dje në mbledhjen që ai zhvilloi me rajonin e Veriut, siç paralajmëroi, ai do të shkarkojë të gjithë drejtorët, pasi sipas tij janë të paaftë për të përmbushur prioritetet dhe objektivat që Partia Socialiste i ka vendosur. Në vend të tyre, Rama ka paralajmëruar që do të vendosi vetëm gra dhe vajza. Ndërkohë që në mbledhjen e kryesisë, fokusi padyshim do të jetë tek zhvillimet në qarkun e Shkodrës, tek Bashkia e Shkodrës, por edhe te drejtimi, tek koordinatori që do të zvendçojë Valdrin Pjetrin pas dorëheqjes së tij nga si kryetar i zgjedhur i bashkisë në zgjedhjet e 30 qershorit. Me shumë gjas, koordinatori i këtij qarku në mbledhjen e kryesisë do të vendoset të jetë Ilir Beqa. Ndërkohë do të gjendet një rrugëzgjidhje se si do të zhvillohen zgjedhjet në Bashkinë e Shkodrës, sa kohë që Presidenti i Republikës është i vendosur për mos dekretuar një datë për zgjedhjet lokale, sepse ai nuk i njeh zgjedhjet lokale të 30 qershorit dhe ka vendosur të dekretojë 13 tetorin si zgjedhjet lokale. Gjithsesi mbetet për të parë se si do të zhvillohet kjo mbledhje e kryesisë. Ka filluar tashmë të përfliten dhe emrat se kush do të jenë ata që do të zvendçojnë Valdrin Pjetrin në kryet bashkisë së Shkodrës, por gjithsesi mbeten në kuadrin e zërave, kështu që mos të abuzoj me emra, nuk po përmendim emrat që po përfliten deri tani. E qartë, partitë që do të kemi edhe në edicionin e ardhshëm, sigurisht emrat që ata vetë do të përmendin, duket në fakt një agjendë e ngarkuar. Elia, unë të falenderoj, ne do të ecim më tej me të tjera informacione për të ndalur tek akuzat që ka bërë sot Partia Demokratike për kryebashkiakun e Vorrës, Agim Kajmakun, se kompania e tij ka përfituar 2.6 milion euro në tendera të qeverisë ku ka munguar gara. Demokratët thonë se kjo është arsyeja pse Rama ka mbrojtur Kajmakun edhe pas zbulimit se ka qenë i arrestuar në Greqi. Se hesht Edi Rama. Partia Demokratike akuzon kryeministrin Edi Rama se po mbron kryebashkiakun e Vorrës Agim Kajmakut, të cilin e akuzon se nuk ka deklaruar arrestimin e tij në Greqi në vitin 2003 me para të falsifikuara dhe se i është fshehur drejtësisë për këtë çështje. Sipas demokratëve, shkak për këtë sjellje të krehut majorancës janë lidhjet e biznesit, pasi kompania Kajmaku SHPK ka marrë nga qeveria e Ramës rreth 2.6 milion euro para publike pothuajse pagar. Erion Velia i ka dhënë Jorgo Totos të bënte biznes me para të falsifikuara rreth 440.000 euro, ndërsa Avangjus Dako i ka dhënë rreth 580.000 euro. Vetëm 2 muaj të fundit, para zgjedhjeve moniste të 30 qershorit, Edi Rama ka paguar kriminalin e tij të Vorrës me rreth 230.000 euro nga fondet e buxhetit të shtetit. Demokratët flasin edhe për një tjetër tender, të cilin e konsiderojnë skandal. Kriminali Ramos është paguar me rreth 400.000 euro për të gjelbëruar rreth rrotullimin e Shkozës dhe rrugën e Surelit, që të çon pikërisht në sarajet e Edi Ramës në Surel. Demokratët kërkojnë largimin e kryebashkiakut të Vorrës, teksa këmbgulin se Kajmaku është i njëjti person që me identitetin Jorgo Toto u arrestua në Greqi 16 vjet më parë. Vet Kajmaku i ka mohuar akuzat duke u shprehur se nuk ka çështje të hapur në shtetin grek.
Në takimin që pati me zëvendës kryetaren e grupit parlamentar të CDU-CSU-s, presidenti i Republikës Ilir Meta e falenderoi për angazhimin e posaçëm të Bundestagut për parandalimin e thellimit të krizës politike ku ndodhet vendi ynë. Meta tha se nëse do të ishin dëgjuar në kohë sugjerimet dashamirëse të drejtuesve të lartë të CDU-s, gjendja sot do të ishte krejt e ndryshme. Presidenti përsëriti se vetmja zgjidhje e kësaj krize janë zgjedhjet dhe se 13 tetori është një mundësi që nuk duhet humbur pasi vetëm do e përshkallëzonte më tej atë. Qytetarët e Elbasanit do të kenë një spital të ri urgjence, investimi është i qeverisë shqiptare dhe ka vlerën e 1.7 milion eurove. 275.000 banor të qarkut e Elbasanit tashmë do të kenë një spital të ri të urgjencës dhe patologjisë. Kryeministri Edi Rama i shoqëruar edhe nga Ministria e Shëndetësisë, Ogerta Manasterliu, pan nga afër përfundimin e punimeve, një investim i qeverisë që ka vlerën e 1.7 milion euro. Unë që kam bërë trajnim edhe në Gjermani, kur shofte ambientet këtu, themi kemi më të mira. Është detyra jonë që t'i mirëmarrim. Urgjenca e spitalit rajonal të Elbasanit është një nga 4 spitalet që janë akredituar gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2019, duke përmbushur kushtet për shërbim shëndetësor. Ky spitali është i lidhur direkt me imazhërinë. Ata që vinin për shërbimet e urgjencës duhet kalonin rrugën për të ardhur, për të bërë një eko, për të bërë një skaner, për të bërë rezonancën, e cila është instaluar vjet. Tashmë është pjesë e inkorporuar e spitalit. Shërbimi i urgjencës ka një kapacitet prej 25 shtretër dhe përfshin kujdesin për pacientët e pavionit të kardiologjisë dhe të neurologjisë. Dyfishohen hyrjet e emigrantëve të palishëm nga vendet e lindjes të cilat kalojnë nëpërmjet Shqipërisë. Vetëm në 7 muajt e parë të këtij viti janë ndaluar në kufi rreth 5.800 emigrantë, kryesisht nga Irani dhe Afganistani. Rritet numri i kalimeve të palishme në vendin tonë. Sipas Frontex, vetëm në muajin korrik në vend kanë hyrë 460 emigrantë të palishëm, ndërsa në 7 muajt e parë të këtij viti, në vend janë regjistruar afro 5.800 emigrantë, dyfishi i shifrës nga një vit më parë. Sipas të dhënave të fundit të përpiluara nga Frontex, pjesën më të madhe të emigrantëve të palishëm e përbëjnë shtetasit nga Afganistani dhe Irani. Në raportin e Agjencisë Europiane për kufi toksor dhe bregdetar, rruga paralele që kalon nga Shqipëria në Maltëzi dhe Bosnjë-Hercegovinë ka pësuar rritje të fluksit migrator. Prej 22 majit, shërbimet e Frontexit janë vendosur në kufirin mes Shqipërisë dhe Greqisë. Salla e komandimit përbëhet nga 6 oficer të Frontex dhe 1 shqiptar, që kontrollojnë të gjitha lëvizjet që ndodhin në pikën e kalimit kufitar, ndërsa i gjithë kufiri mes Shqipërisë dhe Greqisë monitorohet nga 50 oficer të misionit. Shqipëria është vendi i parë jashtë Bashkimit Evropian që bashkëpunon me Frontex për patrullim dhe ruajtjen e kufive. Edhe në Europë numri i emigrantëve të palishëm arriti në 10.500, duke u rritur me 4% krahasuar me muajin qershor. Në përgjithësi, totali për 7 muajt e parë të 2019-s arriti në rreth 54.300 emigrantë. Edhe numri i mbërritjeve në ishujt grek në Egje u rrit me 25%. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, shumica e emigrantëve ishin nga Afganistani. Gjykata e apelit në Vlorë ka lënë sërish në qeli Mihal Kokdhimën, pronarin e restorantit Panorma në Porto Palermo, që donoi një grup turistësh spanjoll dhe shoqëruesit e tyre shqiptar. Në seancë, palambrojtëse kërkoi një masë më të lehtë sigurie për 51 vjeçarin, por kjo u refuzua. Kokdhima akuzohet për shkatërim të pronës, dëmtime të tjera me dashje dhe kanosje. Seanca ndaj tij u bë me dyert të mbyllura. Pas ngjarjes, Inspektorati Kombëtar për Mbrojtjen e Territorit e shembi restorantin, i cili rezultonte pa leje. 8 persona u vu në prangat e policisë pasi akuzohen se falsifikonin biletat e autobusëve. 150.000 biletat të falsifikuara u sekuestruan. Në pranga ran 4 administrator të kompanive të transportit, 2 dispečer në linjat urbane, 1 ekonomiste dhe 1 person që tentoi të fshihte provat. Këta shtetas përdornin bileta urbani të falsifikuara dhe jo të prodhuara në shtupshkronjën e letrave me vlerë, duke përfituar shuma të konsiderueshme, duke shmangur detyrimet ndaj shtetit. Vetëm biletat e sekuestruara llogariten në 6 milion lekë të reja. Depozitat e individëve prekin nivelin më të ullët historik për shkak të rënies së normave të interesit. Të dhënat tregojnë se qytetarët po i orientojnë kursimet e tyre drejt fondeve të investimeve.
Normat e interesit për llogaritë e qytetarëve në banka kanë arritur në fund të muajit qershor vlerat më të ulta historike. Sipas statistikave të Bankës së Shqipërisë, nëse kërkon të lesh një depozit me afat një vjeçar, interesi vjetor që merr nga kursimet është 0,41%, duke shënuar një rekord të ri sa i përket normave të ulta të fitimit. Për llogaritë me afat 6 muaj, interesi është edhe më i ulët, 0,37%, ndërsa për depozitat me afat 2 vjeçar, norma arrin në 1,02%, 30% më e ulët edhe se niveli i inflacionit. Gjatë këtij viti edhe investimet në letrat me vlerë të qeverisë kanë arritur në nivelin më të ulët historik. Jilti mesatar i bonove të thesarit ka zbritur mesatarisht në 1,3%. Kjo referencë e re në tregun financiar vendas ka bërë që dhe interesi kredisë së re të bjerë. Huat në lek me afat mbi 5 vjet kapin një interes prej 5%, ndërsa interesi për kredi në pasuri të patundshme shkoi në 3,67%. Fitimet minimale nga depozitat kanë zhvendosur në tregun e fondeve të investimit për 6 muajt e parë të vitit $31 milion, ndërsa numri i personave që investuan në këto platforma arriti në 30.500. Interesi i fitimit për investitorët në këto fonde është më i lartë se ajo që ofron tregu bankar. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Ish deputeti i Parlamentit Evropian Eduard Kukan deklaron se ka pak gjasa që Shqipërisë t'i hape negociatat në këtë moment për shkak të zhvillimeve të brendshme politike. Ai vlerëson më shumë zhvillimet në Maqedoninë e Veriut, duke theksuar se mund të marrë dritën jeshile në samitin e Vjeshtës. Ata duhet të zbatojnë një reformë të madhe gjyqësore, opozita bojkoton parlamentin dhe mbi të gjitha shqiptarët nuk mund të gjejnë kompromise. Për këtë arsye, ish deputeti i Parlamentit Evropian Eduard Kukan mendon se ky nuk është momenti që të hapë negociatat e antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Për të është jo reale që Shqipëria të marrë një datë në këtë moment të saj për negociatat drejt rrugës së Bashkimit Evropian. Në intervistën e dhënë për shoqatën slovake të politikës së jashtme, ish eurodeputeti thotë se situata në Shqipëri është shumë ndryshe nga ajo në Maqedoninë e Veriut. Ai e quan më realiste mundësinë që në samitin e Vjeshtës së Bashkimit Evropian, Maqedonisë së Veriut i përcaktohet një datë për nisjen e negociatave për antarësim. Madje shtyrjen e hapjes së negociatave të BE-s me Maqedoninë e Veriut Kukan e quan të turpshme dhe demotivuese pasi prej vitesh ky vend është angazhuar në përmbushjen e kritereve. Edhe në këtë intervistë Eduard Kukan është kritik ndaj përfaqësueses së lartë Federica Mogherini në dialogun Prishtinë-Beograd. Sipas ish europarlamentarit, ajo nuk ka treguar aftësitë e një lidereje në arritjen e rezultateve konkrete. Në Kosovë ka patur sot një zhvillim interesant pasi disa parti të pakicës serbe janë bashkuar kundër listës serbe, cila konsiderohet si partia më e madhe e këtij minoriteti. Blerta Doshi Berisha na jep më shumë detaje nga Prishtina. Disa parti politike serbe janë bashkuar për të garuar në një koalicion të gjerë në zgjedhjet e 6 shtetorit. Qëllimi i tyre është që qytetarët serb të kenë një alternativë më shumë karshi listës serbe, e cila konsiderohet partia më e madhe serbe në Kosovë. Për shkak të mënyrës se si vepron lista serbe, jemi të detyruar të bashkohemi dhe t'i kundërvijemi kësaj partie me idet tona. Marrëveshja është arritur, kemi vënë principet e koalicionit dhe jemi të hapur për të gjithë ata që duan të na bashkohen. Edhe partia e pavarur liberale serbe është e gatshme të marrë pjesë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, por ankohet në fushatën agresive të listës serbe. Siç e shihni, fushata ende nuk ka filluar, ndërsa ata kanë filluar me kërcënime të kundërshtarëve politik. Ata kanë filluar të marrin madje edhe antar të partive kundërshtare në partitë e tyre, dhe sikur kjo nuk mjafton, ata do të merren edhe me shpifje ndaj nesh. Lista serbe do të marrë vendim për pjesëmarrje në zgjedhjet e parakohshme të 6 shtetorit në Kosovë pas konsultimeve me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Konsultimet priten gjatë 10 ditëve të ardhshme në Beograd. Kjo parti e ka përkrahjen e Beogradit dhe direkt të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Blerta Dalloshi Berisha, TVKlan Prishtinë. Dalim përpara gjykatës New Yorkut denoncueset e dhunës seksuale të miliarderit Jeffrey Epstein, që u vetvra pak ditë më parë në qeli. Ato kanë përmendur edhe emrin e djalit të mbretëreshës Elizabeta II, i cili ka mohuar këto akuza.
Merr tjetër rrjedh skandali abuzimeve seksuale me vajzat e mitura nga Jeffrey Epstein, pavarësisht vetvrasjes së miliarderit amerikan më 10 gusht. Viktimat e marrëzisë seksuale të Epstein dhe rrjetit të tij të ngushtë dolën përpara gjykatës së New Yorkut për të rrëfyer historitë e tyre të dhimbshme. Nuk bëhet fjalë për mënyrën se si Jeffrey vdiq, por se si ai jetoi. Duhet të shkojmë deri në fund kësaj, bashkë me të gjithë ata që janë përfshirë në këtë. Virginia, një nga viktimat, tha përpara gazetarëve se është sulmuar seksualisht edhe nga Prince Andrews, djali i vogël i mbretëreshës Elizabeta II. Princi Andrews ka mohuar vazhdimisht akuzat dhe ka cilësuar një gabim miqësinë me Epstein. Vite më para i është filmuar në këtë video duke përcjell një grua nga porta e një banese në pronësi të miliarderit amerikan. Jeffrey Epstein u gjeti pa jetë në qelinë e burgut në pritje të një procesi gjyqësor ku mund të dënohej deri në 45 vjet burg për veprën penale të abuzimit seksual me të mitur. 66 vjeçari njihej si një nga njerëzit më me ndikim në Shtetet e Bashkuara dhe mik i afërt me ish presidentin Bill Clinton dhe shefin aktual të Shtëpisë së Bardhë Donald Trump. Kryeministri britanik Boris Johnson i ka kërkuar mbretëreshës Elizabeta II që të pezullojë përkohësisht parlamentin në mënyrë që të shmang bllokimin e procesit të Brexit nga deputetët. Ligjvënësit kanë reaguar ashpër duke akuzuar për nëpërkëmbje të kushtetutës. I vendosur për të çuar deri në fund daljen e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian, kryeministri Boris Johnson njoftoi pezullimin e parlamentit. Duke shfrytzuar hapësirat që i jep kushtetuta britanike, kreu i qeverisë kërkoi mbretëreshës mbylljen e përkohshme të parlamentit, me argumentin se do të ndërmarrë një agjendë të gjerë reformash për vendin. Nuk do të presim deri më 31 tetor për të vijuar pa ligje për të çuar përpara vendin. Kjo është një qeveri e re me një agjendë vërtet të pasur dhe për të bërë këtë kemi nevojë për legjislacion të ri, prandaj do të kemi një fjalim të mbretëreshës më 14 tetor. Sipas kushtetutës britanike, kjo lëvizje e kryeministrit ndërpret automatikisht punën e parlamentit deri në momentin e fjalës së monarkes, e cila do të bëjë publike planet e qeverisë për sezonin e ri parlamentar. Strategjia e kreut të qeverisë ka ngjallur reagime të forta në vendin ishullor dhe është cilësuar si një hap për të penguar parlamentin të diskutojë Brexitin. Kryetari i parlamentit John Bercow tha se veprimi i Johnson është në përkëmbje e kushtetues dhe dhunimi i procesit demokratik. Përmes anashkalimit të parlamentit, kryeministri ka bërë jo pak armiq edhe brenda partisë së tij, saka që opozita britanike u ka bërë thirrje të gjitha grupeve parlamentare të bashkohen në të votojnë një mocion mosbesimi ndaj qeverisë. Vladimir Putin dhe Recep Tayyip Erdogan kanë treguar edhe njëherë marrëdhëniet e mira mes tyre, edhe pse Perëndimi nuk e sheh me sy të mirë këtë afrim të Ankaras me Moskën. Dy presidentët janë parë në momente mjaft interesante gjatë vizitës së fundit të Erdogan në Moskë. Ndonse Shtetet e Bashkuara dhe NATO e kanë paralajmëruar vazhdimisht për linjën e gabuar jashtë aleancës, Turqia vijon afrimin me Rusin. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan udhëtoi të martën drejt Moskës, ku u takua me homologun rus Vladimir Putin. Një moment interesant i takimit ishte ftesa e Putin ndaj Erdogan për një akullore e ofruar nga i zoti i shtëpisë për mikun e tij. Tema kryesore e takimit të dy liderëve ishte zgjerimi i bashkëpunimit në industrinë ushtarake, pavarësisht poleve të kundërta që ka në luftën e Sirisë. Nuk duam që vrasjet e civilëve të vazhdojnë. Ne do të marrim të gjitha masat sipas rastit. Situata në Idlib është kthyer në një shqetësim për ne dhe për partnerët tanë turq. Presidenti Putin i prezantoi Erdoganit avionin më të fundit luftarak të prodhuar nga Rusia, Sukhoi Su-57, një lëvizje që nga mediat e huaja u komentua si përpjekje për t'i shitur Turqisë avionët rus, pas anulimit të kontratës me avionët luftarak amerikan F-35 dhe për keqësimit të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Bashkë mirë takofshim.